ecin nga kuzhina njerit, sot kam vendos me përgadit një recet turke, Adana kebab, që thirët pra këto e përgaditin shumë turqit edhe në pushim po ashtu, ku kam qenë Turki, është një recet e preferume e tyre. Përbërse që na nevojiten tash pra për kohën e grillit bon te për të mira, po ashtu edhe për fur mundemi pjek, dyja të bojnë. Përbërse që na nevojiten për këtë recet kebab që është Adana kebab janë 500 gram mish të bluar të viqit ose të lops, një qep e grier, një spec e kuqe, një lukë të mesme biber të kuq, një lukë të mesme me krip, një lukë të mesme me fora të kuqe djegësat, specat që janë, si dhe këtu druri që janë pëstafat për mish që blenë gjdo market ushqimur. Këta janë përbërse që na nevojitin pra për Adana kebab. Bujna pra me përgaditjen, e morëm qepen, edhe e hedhim tek mishi, mandej e shtojna një spec të kuqe, që kemi gripra, e shtojna specat, forat të specat djegsa, kripen edhe biberin e kuq, gjitha me mesat, edhe fillojna me e nxesh si kurse blumin e bukës, deri sa të përzijen ta përbërës pra. Mund dhe nimi përgadit edhe mbromje për të nesër me mbonë shumë të mirë, vetëm i mbulonim me folje edhe i lënë frigorifer, bonë të i për të mira. Mund dhe nimi përgadit me njëherë si kurun tash për drejk shambull, si dëni. Mund dhe nimi përgadit edhe milion hazër pra në friz dhe okulli, nëse i përgadit një gjatjavës shambull për fundjavë e keni në plan me bo grill. Pra, si do që i përgaditni, mundën i përgadit. Kjo mos është pra për një familje diku 4 antarëshe, nëse jeni me shumë antarë ose keni musafir, vetëm i dyfishoni mosat. Shambull mundën i me 1 kg mishë të blum, një lukë gjelës krep, një lukë gjelës biber, fora djekës apo ashtu një lukë të gjelës. Vetëm shkoni pra duke i dyfishuar përbërësit. I nxeshi mirë pra mishin me melmesat, deri sa të morën mirë mishin me melmesat. Te për të mira bohën, si dhe mos në grill, por edhe në fur pra pjekën po ashtu, njëjtë. E kemi përzitash edhe mishin. Këto si kurse rëmoj se si kur shtoga me thonë drurit, pra i blejna në gjdo market ushqimor. Ta shti fillojna me i përgadit. Ta shti e more mishin. E more pështojnë këtë shtogën e drurit. Edhe më shtjelin pra rrëth e rrëth me mish duke e nxeshur kështu me duar. Edhe i renditim në një pjatë. Tu kam shumë kujshike turke po ashtu, edhe si do mos në shkollë, këtu kur të bojnë ndoj fest, ose në kopsh që kem qumë fëmin, gjithmonë kemi pas pro me qef me pru diçkan prej gjdo vendi shembol, recetat ndryshme,
edhe gratë turke i kanë pru gjithmonë këto, edhe i kanë shiju dhe bonë shumë të mira. Edhe përgatitën po ashtu shumë shpejt. Se cilën kështu përgatitet pra sikur se në fillim deri sa të harxhohet krejt mishi. Dhe Adana Kebab pra i kime përgadit se që përshet një pra në video. Për momentin i lo vetëm edhe pak me pushu sepse për drejk pi përgaditi tash vjen pra burri prej punës edhe për du me qenë nxeta. Për ata pra mundi me përgadit edhe me njëherë me shtin fur ose në këtë loj tigoni ose në tepsi nuk ka lidhje ose në grill. Vetëm desha me nda me juve këtë recet, ja vlen të aprovoni, pra bëhen shumë të sheshem tash për kohën e grillit. Juve përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija, nga kuzhina Nerit ju them, deri në recetën e radhës, miru pofshim!